Të dashur ushtarak të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë, të dashur punonjës të Ministrisë së Mbrojtjes, kudo ku jeni, ju uroj nga zemra gëzuare për shumë vjet vitin 2015. Ju falenderoj për gjithçka keni bërë në 2014-ën, për mundin, sakrificat, djersën, edukimin, trajnimin, stërvitjen, misionet që keni përmbushur. Uroj që ky vit të jetë edhe më i mirë se 2014-a, me dëshirën e madhe dhe dashurin që keni treguar në sigurin e jetës së çdo qytetari shqiptar, në sigurin e misionit tuaj fisnik, atë të mbrojtjes së Adeut. Ju falenderoj për gjithçka keni bërë në 2014-ën. Ju uroj shumë gëzime, shumë lumturi, shumë të mira për ju dhe familjet tuaja, gëzuar vitin 2015.